40 portretet e martirëve që qëndrojnë në bulevardin kryesor padyshim kanë ngjallur kureshjen se cilët janë ata. Mes 39 meshkujve qëndron në krye profili një femre. Ajo është Maria Tuci, Rishtarja, vasha me palmën e martires. Ajo lindi në Rrëshen dhe u torturua e mbyllur në një thesë, së bashku me një maçok të cilin e godisnin me shkop. Dom Drezadea lindi në Shkodër në vitin 1892. Poet e prift, Domdreu u burgos dhe u vra sepse kreu shërbesën e fundit fetare te koka e viktimës, një banor në Shkodër që refuzoi të dorëzonte armët. Dom Ded Plani lindi në Shkodër në vitin 1891. Nuk shquhej për vepra të mëdha, por ishte një njeri i urtë dhe i mençur. U vra gjatë komunizmit sepse nuk pranoi publikisht mohimin e kishës dhe të Zotit. At Gaspar Suma lindi po në Shkodër në vitin 1897. Pinjolli i familjes së shquar të Sumeve, sulmua rrepsisht nga komunistët. Ai vdiq në burg në vitin 1951. Ciprian Nikaj lindi në vitin 1900 në Shkodër. Jetën ja dedikoi studimeve dhe shërbesave fetare. Ai u vra me pretendimin se kishte fshehur armë në Elterin e Shnandout, në kishën franciskane të Gjuhadolit. Vulla Gjon Pantalia lindi në Prizren në vitin 1887. U arrestua ndër të parët e vdiq në spital, mbasi vuajti tmerre të papërshkrueshme. At Giovanni Faustin, prifti italian i cili në Shqipëri mbajti detyrën e zvendës provincialit, erdhi në Shqipëri vetëm dy herë dhe u qullua nga komunistët në kokë mbas murit të varrezave katolike të Shkodrës. At Daniel Dajani, jezuit shqiptar, u përshkatua me grupin e meshtarëve të seminaritëve dhe laikëve katolik të Shkodrës në vitin 1946. At Bernardin Palaj, Zoti nuk ka si na lëshon dorët, është vetëm një nga frazat që shkruante. Prati dhe poeti madh do të vdise në kuvedin e franciskanëve në Shkodër, shndrua në burg për 700 vet. Dom Zef Maxen, meshtari gjerman, u përshkatua në vitin 1946, duke shqiptuar fjalët e fundit: "Jam i lumtur që po vdesim meshtari besimit të Krishtit."